Gjatë një takimi me qytetarë në Tepelen, kreu qeverisë Edi Rama tha se në ndrejtimin e socialistëve, ky qytet është më zhvilluar se kur më parë, ku nënvizoi se nuk ka asnjë arsye për të votuar kandidatin e dyshes Berisha Meta, të cilët i etiketoi si salike non grata. Me tonet e larta, Rama tha se dyshja duhet të përgjigjet para drejtësisë për borxhe që u kanë shqiptarve. Nuk e kuptoj dot njëherë, ku e gjejnë ata pa fytyrësinë që dhe të vënë kandidat tu, zdo të shimë vënë kandidat fare. Ku e gjenë? Dhe për qarë i vënë kandidat tu? Që të vinë të sjellin prap plerat, ju kujtohe si ishte dhe Belena, si rinin plerat rukve, nuk i mblithë njeri. Salikja quhet ai çift, një emër kanë. Salike non grata nuk ka shans më për t'ja u dhënë shqiptarët. Asgjë s'mund t'i japin më shqiptarët. Ata duhet t'i japin llogari shqiptarëve përpara drejtësisë për të gjitha ato borxhe që i kanë shqiptarët, që nga borxhet e gjakut atje në bulevard deri tek borxhet e hidrocentralit grabitura. Më pas Rama ishte në Gjirokastër, ku vuri theksin tek zhvillimi i turizmit, që sipas shifrat janë në rritje si rrjedhoje investimeve në infrastrukturë. Sot, Gjirokastra, me shifrën e vitit kaluar, ka shkuar në 200.000 turist. Natyrisht që këtu një merit veçantë ka fshesagjia juaj numër 1, Mirela Kumbaro, me këmbgullin e saj. I ka vënë në rresht të gjithë kryetarët e bashkive. Sot është një vend që i pret turistët, është e pastër siç nuk ka qenë kurrë ndonjëherë. Kryeministri Rama kërkoi votën ndaj kandidatëve të majtë, pasi kthimi mbrapa sipas tij është një vetvrasje.